A janë shqiptarët një popull inteligjent dhe ku qëndrojmë ne në krahasim me vendet e tjera të botës? Përgjigjen e kësaj pyetje e jep një hulumtim i kryer nga World Population Review. Në listën e gjatë prej 199 vendesh, është matur koeficienti i inteligjencës së çdo vendi. Për disa dekada, koeficienti i inteligjencës është përdorur për të matur paraqësisht inteligjencën e një individi ose një grup individësh në raport me pjesën tjetër të popullsisë. Koeficienti i inteligjencës së çdo personi vlerësohet përmes metodave të ndryshme, të cilat zakonisht përfshin teste me pyetje ose procedura me objekte të specifikuara. Shumica e njerëzve në mbar botën, pra rreth 68%, kanë një koeficient inteligjence që varion nga 85 deri në 115. Në vendin e parë me koeficientin më të lartë të inteligjencës, renditet Japonia, e pasuar nga Tajvani, Singapori, Hong Kongu dhe Kina. Shtetet europiane që kanë arritur të futen në top 10-en janë Bielorusia, Finlanda, Liechtensteini, por edhe Holanda dhe Gjermania. Shumë mund të pyesni se ku ndodhet vendi ynë në këtë renditje. Shqipëria renditet e 109-ta në këtë listë gjatë, sa i përket vendeve të rajonit si Serbia, Greqia, Maqedonia e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovina, ato renditen si për vendin tonë. Vlen të theksohet se vendi me koeficientin më të ulët e inteligjencës në botë është Nepali me 42.99.